Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Ja ku po takohemi ditën e sotme me një histori shumë të dhimbshme dashurie. Një djalë i cili ka rrëfyer dhimbjen edhe tmerrin që i ka ndodhur në jetë. Ndonjëherë njerëzit vijnë tek ne në momentet kur janë më rëndë në jetën e tyre dhe pikërisht historia është kjo. Vajza me kancer që erdhi në jetë papritur dhe iku papritur, por dhimbja e këtij djali, lotët e këtij djali nuk ndalojnë kurrë. E kujtoj gjithçka, çdo detaj, sikur të kishte ndodhur dje. Ishte një natë e zakonshme, e thjeshtë, por ajo u bë dita që më ndryshoi përgjithmonë jetën. Në një kafe të vogël, në një cep të qytetit, e pashë për herë të parë. Ishte duke lexuar një libër, me flokët që i vareshin butë mbi fytyrë. Dhe një filxhan kafe që dukej se i ngrohte duart. Në atë çast brenda meje diçka ndaloi. S'e dija çfarë ishte, por ndjeva sikur gjithçka përreth humbi një kuptim. E gjithçka që ekzistonte ishin ata sy të thellë, plot me jetë. Ajo më pa, buzëqeshi me turp edhe uli sytë. Ajo buzëqeshje u bë arsyeja pse zgjohesha çdo mëngjes për një kohë shumë të gjatë. Në fillim e kisha të vështirë t'i afrohesha. Ishte vajza që dukej sikur i përkiste një bote tjetër. Një bote të pastër, plot me dritë. Por ajo kishte një mënyrë të veçantë për t'i bërë të gjithë të ndiheshin të qetë pranë saj. Fliste me zemër edhe dëgjonte me shpirt. Dhe ngadalë, pa e kuptuar as vetë, filluam të bëheshim pjesë e ditëve të njëri-tjetrit. Ajo më mësoi se jeta nuk është për të pasur gjithmonë kontroll, por për të ndjerë çdo çast. Më mësoi të ndaloj për të parë perëndimin e diellit, të ndjej erën, të buzëqesh edhe pa arsye. Ishte një ëngjull që Zoti ma dërgoi. Ndoshta për pak kohë, por për ta prekur shpirtin tim përgjithmonë. Kaluan muaj. Dashuria jonë u bë si një melodi që nuk lodhej kurrë së përsërituri. Ajo qeshte shumë. I pëlqente të luante me flokët e saj, të më shikonte në sy edhe të më thoshte. Mos harro, çdo ditë është dhuratë. Dhe unë qeshja, pa e kuptuar sa të thella i kishte fjalët. Por një ditë ajo filloi të ndryshonte. Filloi të lodhej më shpejt. Të qeshurat e saj u bënë më të rralla. Kur i mbaja duart, ato ishin gjithmonë të ftohta. Unë e pyesja, je mirë, ëngjulli im? Dhe ajo gjithmonë me atë qetësinë e saj më thoshte, Po, jam mirë. Vetëm pak lodhje, por do të kalojë. Nuk më tregoi asgjë, asnjëherë. Deri në ditën që ishte shumë vonë. Në mbrëmje më dërgoi një mesazh të shkurtër duke më thënë: Dua të të shoh sot. Kur shkova, ajo ishte në kopshtin pas shtëpisë. Ishte ulur në, në stol e mbështjellë me një shall të bardhë. Dukej e qetë, por sytë i kishte ndryshe. Të thellë, të lodhur, Sikur mbartnin brenda mijëra dhimbje të fshehura. Më përqafoi fort, shumë fort, dhe më tha, premtomë diçka. Nëse ndonjëherë ndodh që unë të mos jem, mos ndalo së jetuari. Mos harro të dashurosh përsëri. Mos harro që të buzëqeshësh. U qesha nuk e mora seriozisht. As nuk më shkonte ndërmend që ajo pregaditej për të më lërë. Pas disa ditësh u zhduk. Nuk më përgjigjej më në telefon, as në mesazhe. Mendova se ishte mërzitur ose ndoshta donte pak kohë për veten, por pas një javë mora një telefonatë që nuk do të harroj kurrë në jetë. Zëri i një gruaje më tha, ajo është në spital, në gjendje të rëndë, duhet ta shohësh. Nuk ndjeva as trupin tim teksa vrapova drejt spitalit. Kur hyra në dhomë ajo ishte atje, e shtrirë, e zbehtë me tubat që jepnin frymën që trupi s'e kishte më forcë që ta mbante vetë. U ndala në derë, lotët më ranë pa zë. Ajo më pa dhe buzëqeshi. Më tha me një zë të butë, mos qaj. Më mirë të më kujtosh siç isha, jo siç më sheh tani. Atëherë unë e mësova të vërtetën. Ajo ishte me kancer. E dinte prej muajsh. E dinte që po shuhej ngadalë, por kishte zgjedhur të mos të më tregonte. S'donte që dashuria jonë të kthehej në mëshirë. Donte që unë ta kujtoja gjithmonë me dritë, me buzëqeshje dhe me shpirt. Ajo më tha ti je ëndrra ime që u bë e vërtetë. Dhe dua të iki me atë ëndërr të vërtetë në zemër. Tre ditë më vonë, ajo u largua, pa zhurmë, pa fjalë, si një ëngjull që kthehet në parajsë. Kur më njoftuan, ndjeva sikur zemra më ndaloi. Kjo botë u bë krejt gri. Çdo gjë që dikur kishte kuptim humbi. Shkova në varr me një buqetë me lule që ajo e donte zambakët e bardhë. Nuk flisja dot, vetëm u ula dhe lotët më rridhnin pa ndalim. Në duar mbaja një letër që ajo më kishte lënë dhe në të shkruante. Nëse po e lexon këtë, atëherë unë s'jam më. Të kam dashur me çdo frymëmarrje që kam pasur. Mos më vajto e mos më kërko. Shiko qiellin kur perëndon dielli, unë jam aty. Dhe çdo herë që fryn era, do të jem ajo që unë të përqafon. Që prej asaj dite asgjë s'më nuk është më njësoj. Një vit ka kaluar, por dhimbja s'ka shkuar. Çdo mëngjes zgjohem me shpresën naive se ndoshta gjithçka ka qenë një ëndërr e keqe. Por pastaj realiteti më godet sërisht. Në dhomën time ruaj çdo kujtim të saj, librin që lexonte, shallin e bardhë që e mbanim në perëndime, kartolinën që më kishte dhënë për ditëlindje me fjalët, për dashurinë që do të jetojë më shumë se unë. Ndonjëherë e ndjej praninë e saj, kur jam vetëm, kur bie shi, kur era prek faqet e mia. E ndjej. E ndjej sikur më përqafon. Ndonjëherë më duket sikur më flet mos u mërzit, unë jam këtu pranë teje. Kam provuar të vazhdoj, por nuk është e lehtë. Të gjithë më thonë koha shëron çdo plagë, por jo. Koha nuk shëron mungesën e njeriut në asnjë mënyrë, që ishte fryma e jote. Ajo thjesht të mëson si të ecësh me plagën, si të buzëqeshësh me zemrën e copëtuar në dysh. Sot shkoj shpesh te varri i saj, i çoj lule, ulem pranë dhe i flas me zemër. Flas sikur ajo të ishte aty, sikur të më dëgjonte. I tregoj për ditët e mia, për njerëzit që takoj, për ëndrrat që ajo më la. E pastaj kur dielli perëndon, mbyll sytë dhe ndjej atë aromë të njohur, atë qetësi të ngrohtë dhe atë ngrohtësi që s'harrohet kurrë. Ndonjëherë pyes edhe Zotin pse ma mori, pse më dha një dashuri kaq të pastër vetëm për të ma marrë kaq shpejt, por pastaj e kuptoj ndoshta disa dashuri nuk janë për këtë botë, janë për të na mësuar çfarë do të thotë të duash me shpirt. Dhe ajo më mësoi gjithçka, më mësoi se dashuria e vërtetë nuk mbaron me vdekjen. Ajo jeton me kujtime, në shpirt në çdo frymëmarrje, sepse ajo ishte dhe do të mbetet përjetësisht vajza e ëndrrave të mia. Kjo është letra e këtij djali i cili e shkruan me gjithë shpirt për vajzën që nuk e ka më.